Besohet që jam këtu. Së më hetë s'pon besohet. Si andrë për mdo këtë. A që po punën ti? Punoj me fëmijë tima. Të luftës. Djali? Qërë është djali? Djali është shumë mirë. O rritu, bo burë. Krejtë si ti po botë. Veç a i flokë ti kamat gata. Po. A neves, nga kanë leon mi rritë atje. A ne? Te vo në kejtë me të vjetra. Shqyqer që e gjallë. Gjallë po. S'kom pritë që të shoma. Asun.